Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Gjendet ku do në vëndin ton, kjo është bima që kuron artritin, tiroiden dhe mara mëndjen. Ushime të përpunuara që ne konsumojmë që do dit, janë armi që tanë më të mëdhenjë të mnjërshënjes tonë. Për më tepër në jemi të ekspozuar ndaj stresit të vazhdueshëm, kimikateve të dëmshme, ndotësve në remedisin ton, faktorë këto dëmtues të shëndetit ton. Për shkak të kësaj, jemi të prirur për së mundjet të ndryshme. Nga bimet natyrore më të fuqishme që mund të përdorni, është trumza, e cila ofron përfitimet të shumë të shëndetësore, pasi përmban minerale, si kalciumi, hekuri dhe kaliumi. Ajo gjithashtu vepron si një antioksidant i fuqishëm. Kështu që industria farmaceutike shton trumz në ilacet të shumëta për trajtimin e sklerozës dhe artritit, si dhe disa sëmundjeve të tjera. Ajo trajton në mënyrë efektive të gjitha këto sëmundje, kol dhe bronkitje. Mara mëndje, dhimbje të fytit, lodhje kronike, regulon presionin e gjakut, dimon formimin e qelizave të kuqet të gjakut, trajton laringitin. Veprimtaria ti është shumë e fort, kështu që siguron efekte të këndshme brënda disa ditëve. Pra ndaj në rekomandojmë këtë pje. Për bërësit janë një grushtrums e freskët ose e thatë një filxan uj të zjerë dhe mjalt. U dhe zdime, la e trumë vendoset në një tas dhe derdet uj i zjerë mbi të. Pas pak minuta shtohet mjalti dhe pje qdo ditë. Mimoza është lulja pramverore me një rëndësi për shëndetin. Mimoza është lulja të cilën po e shohim shumë në rrugë dhe pikërish në këtë periudh lullëzon. Por a e keni pytur vetën do njëherë Se kjo lule ka edhe ndikime shëndetësore, mimoza rritet në pëmë dhe si pëmë më ndafshi perisike. Në kin, kjo lule njetë si lullja që s'il lëmëturin kolektive, sepse është lullja e parë që qelë dhe përshkak të aromës të sajtë të forë dhe karakteristike. Mimoza është përdorur si bi medicinale këmë parë në azin një glindore në kinë, si dhe në disa vëndet të lindjes. Të gjitha pjesët e një lullë e mimoza mund të përdorin për trajtimet të ndryshme mjekësore, duke filluar nga rënjët, kërceli dhe dirit e këtopët atë e velgjët të verë të lulles. Kjo bim ka veti shumë të mira anti-inflammatore, por në disa raste edhe antibakteriale. Lullë e mimoza mund të trajtoj inflamacionet, plagët, gjakderdjet, diabetin, dhimbet e veshkave dhe asmën. Po ashtu, kjo lullë mund të trajtoj në djeshmërin e lëkurës dhe së mundjet të tjera, si presionin e lartë të gjakut, pa gjumësin, ethet e et të tjerë. Lule bliri dhe mjaltë, kura për shëndetin e mirë të organismit. Pemët e blirit janë bas dhe pemët me aromen më të këndshme. Lullet e gjetet e kësaj peme kanë gjetur përdorim në mjekësin popullore që në lashtë të si. Mbast e kjo është dhe një arsye se pse qytetet të shumëta në Shqipëri dhe në botë kanë të zbukuruar a dhe ruk me këtë bim të hishme. Përveç vetive që të suese dhe si burimi plot nektar për bletët, lullet e pemës së blirit përdoren edhe për të përgatitur kurën naturale që lufton migrenën dhe dhimbje në kokës në përgjisi. Nëse jetoni i afer pëmëve të tila, mund të keni mundësin për të mbledhur disa nga lullet e blirit. Si pas të dhënave, njën nga vetit e lulleve të blirit është që ullë presionin e inflamacionin e venave të gjakut. Kjo duke parandaluar blokimet e kapilarve, që rezultojnë në dhimbje të kokës, kur kombinohen me mjaltin i pasur me minerale që ndimon qarkullimin e gjakut në tru, kryon një përbërje perfekte për luftimin e dhimbjeve të kokës. Përbërësit që ju nevojitin janë lule blirit të freskëta, në mjalt një kabanos qelqi. Përgatitja Bushëni me kujdes kabanosin me lullet të freskëta, ose të thata të blirit. Kujdesuni që të mos i prisni shumë apo të coptoni. Pas të keni kryuar një shtres me më, më shumë se gjusmën e kavanozit, me këto lullet, hidhni mjaltin dhe i sa timbuloni të gjitha lullet. Mbyllën i në mënyrë që të mos marajër. Kështu era lulleve të blirit, të përthithet e gjitha nga mjalti duhet ta lini 2 dhe në 4 dit në mënyrë që shia të jetë akoma dhe më e fort, her pasere mundohuni ta këthini kavanozin përmbys në mënyrë që përbërja të jetë sa më homogene. Pas disa ditësh më në fund mjalti, me lule blirit do të jetë gati për të shijuar. Nëse doni mund t'i kulloni lullet e blirit, ose mund t'i lini në mjalt, Si mund të konsumoni? Persona që vuan nga dhimbe e shpeshta të kokës, të konsumon një luk nga ky mjalt para gjdo vakti dhe një para se të flenë. Kjo kur rekomandohet për të paktën 30 dit. Mjalti me lule bliri mund të përdoret dhe për mëngjes, plot shie duke luer fetat e bukës të thekur, ose së përkat një frutat. Madje mund edhe ta përdoni për të shoqëruar edhe petullat apo ëmbëlsirat tuaja duke i dhënë një shije unike. Kura me kokra trëndafili e egër për shëndetin e gjithë organizmit. Trëndafili i egër është një ndërbimet medicinale më të qmuara nga blerat e forta shëndetësore. Shqipëria është një nga vendet e bekuara me këtë superbim. Kjo kur trajton shumë së mundje në veçan ti, por mund të përdoret për të gjithë, pas i është krete shëndechme dhe pa efekta ansore. Rekomandohet që kjo kur të përdoret për 30 ditë reshtë. Ndalet për 2 javë dhe më pas, rifillohet prap për 30 ditë të tjera. Përgatitja e kurës me të rëndafil të egrë Për përgatitjën e kësaj kure duhet të zinit. 8 kokra të ndafil të egrë të freskët, ose të thatë në një filxan qaj uj. Masën zdjeni për 15 minuta, më pas të lërin nëse preferoni mund të ambërsoni me mjaltë, Këtë kur duhet të përsëris dhe të apini, 2 dhe në 3 erë gjatë ditës. Parandalon diabetin, ekspertë të bimëve mjekësore kanë përdoru shpesh të rëndafilin e egrë për të trajtuar së mundit të diabetit. Si pas studimeve të cilat i referohet etanolit tanoli të këtërëndafili e gër, shërbes antioksidant, hipoglicemik dhe antidiabetik, dimon punën e zemrës. Trëndafili e gërë për shëndetin e zemrës të kë pacientët obez. Si pas të dënave, trëndafili e gërë ullë nivelin e tensionit të gjakut dhe kolesterolin e keqë si rjedhoj të nëndafili e gër, ullë shanset për së mundje vaskulare. Lufton të ftotin. Trëndafili e gërë ka një përmbajtë të lartë të vitaminës C, si rjedhoj mund të përdoret në kurat kunder të ftotit. Për mëte për trëndafili e gërë, i vjenë në ndim gjaku dhe kockave. Trajton problemet e lukurës, përdorimi ekstrakteve të trëndafili të e është mjafti mirë në trajtimin e disa problemeve të lukurës. Vajrat e trëndafilit e egrë janë terapeutike, shua njollat e lukurës e hidrajtojnë atë dhe zbut shenjat në lukurë, trajton që regullimet në stomak, trëndafili e gërë mund të përdorit për të trajtuar së mundjet e stomakut, spazmat, iritimet dhe ulqërat. Kryesisht është përdorur si një tonik për stomakun dhe për tretjen. A i ka që të suar dhe trajtuar probleme dhe simptoma si diare, zorët, fshikës e urinës dhe infekcionet në traktin urinar. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nështë i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, faleminderi që e pad videon ton. Shpërndarëni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.